Pas një muaj pauzë kanë rifiluar punët në ndërtimin e varezave dhe kishës katolike në Lapushnik. Pak veta në këto anë din se çka dhe si u bë mundur një çështje e tillë, e cila u cilësua si jo ligjore, meq nuk ishte dokumentacionin përcjellës të komunës të rifiloj punën. Por të martën në Lapushnik punëtorët u pan duke punuar, ndërsa për një banor të këtij vendi ndërtimi i kishës është çështje politike. Na nuk jemi mos më ndërtu kishën, po ju e munat ven aty, se as ka pos katalik në katun të Lapushnikit, që e ndolë tash, ata e din vetë. Qëfar politika, veç ata e din. Por ja modhe, dikun e ja ka thuj qofën edhe, jenë shku dhe ka njësë ndërtimi kishët. Mbikëqyrës si punimeve të kishës katolike në Lapushnik, Dan Limaj tha se punimet kanë filluar të hënën, kurse bën të ditur se projekti ndërtimit nuk është i pajisuri të ri me lejet adekuate. Punimet në varet dinamikës të punës, kontrata është e kontrakturën me firmën 90 punë për fundën muri, rrethuesi varrese. Projektin fillestar është muri që do të bëhet, do të bërë 90 kohë punë, ashtu është e kontraktune. Për kishën kemi kompletu dokumentacionin, presim lejen nga komuna edhe fillojmë tarme. Në komunën e Drenasit nuk pranuan të flasin para kamerës, se si u bë që po punohet në këtë lokacion, ende pa ju dhën leja ndërtimit të objektit të kultit. Në një përgjigje elektronike dërguar televizionit, kjo komunë nuk jap shpjegim për rifillimin e punëve në Lapushnik, por dhan këtë qëndrim. Ne si komune përshëndetim qëndrimin e Komitetit të Fshatit Lapushnik dhe banorve, ndërsa vlerësojmë se rruga institucionale është më e drejta për zhvillimet e procesit në rasin e Lapushnikut. Komuna së bashku me qytetare do të angazhohet edhe më tej për të respektuar të drejtat të secilit komunitet dhe ruajtjen e tolerancës dhe bashkëtesës. Qindra banor kanë protestuar muajin e kaluar për shkak të ndërtimit të kishës katolike, për shkak se lokacioni gjendet në një vend, i cili llogaritet se ka vlerë historike për këtë vend banim nga koha e luftës. Protestuesit atë botë kishin thënë se në atë parcel, prej 70-tari në vitin 2011, Këshilli Organizativ i Ushtrisë Qlirimtare të Kosovës e pat shpallur si zonë të mbrojtur afro 2.5 hektar, që i dedikohet betejës së Lapushnikut.